Tërmet, të lutem tërmet, se ti je i lëvizur shumë, duhet të bëshmosja kjo hapje të mos na turprojët e në të pelen me historira që pasaj na kthejnë në zinxhir epidemik. Dakor? Urdhri jot zbatohet, nuk diskutohet këtu, o tërmet o korona, zbet fjalë, po dëgjoj mua. Mendoj që deri tani masat gjitha gjithë fashat e qeverisë janë zbatuar me përpikmëri dërmje. Konkretisht unë sot vim nga Lopsi, Lopsi është kufi me Vlorën. Fal Zotit dhe fal masave që keni marrë ju, nuk kemi asnjë rast. Dhe shpresojmë dhe besojmë që me këto masa edhe në bekimin e Allahut mos kemi asnjë rast. Besoj që Tepelena është model. Deri tani model jeni, por të lutem, sepse hapja ka sfida dhe veta. Ka sfida dhe veta dhe këtu tashti është shumë e rëndësishme të punoj me njerëzit, të komunikoj me njerëzit, prandaj njerëz të bashkisë për e plejt gjithë, për të futen në komunikim për t'i përçuar këto mesazhe dhe që ta sqaroj dhe këtë. E tha ministra, por për ata që na ndjekin, sepse ka disa bashki të tjera që faktikisht kanë të njëjtët parametra nga pamja strikt epidemike. Por nuk janë në këtë blok të parë për një sër arsyesh që i përmendi ministrja, që lidhen me dhe që lidhen edhe me organizimin territorial, që lidhen edhe me aksesin. Pra praktikisht këto grupe janë të mbrojtura sepse janë lehtësisht të monitorueshme. Monitor mbyll llogaran dhe e ke praktikisht garantuar që nuk ka penetrim nga shumë anë dhe shumë e radhë. Kështu që nëse do ketë rezultat, si që unë shpresoj, pozitiv, ky pilotim i parë, atëherë do të ndihmoni shumë edhe të tjerë, që të vazhdojmë pastaj javën e ardhshme, të shikojmë si shkojnë gjërat dhe sidomos mbas 14 ditësh, kemi qartësi për gjithë territorin e Shqipërisë. Absolutisht, komandant. Kjo është javën e ardhshme mund të bëjmë duke parë si shkojnë duke parë edhe këtë javë mund ta zgjerojmë grupin e këtyre njësive, por nuk mund të dalin në asnjë mënyrë përtej këtyre njësive që kanë këtë karakteristikë që janë zero. Ai pamja e numrave. Por ajo që na duhet është që të shkojmë edhe përtej, domethënë faktikisht ne duam që ndërkohë që hapet komplet pjesa e punës, të filloj të hapet dhe pjesa e jetës. Pjesa e lëvizjes, pjesa e aktivitetit social distancë.